Prezantimi i librit monografi të arkeologut dhe studiuesi Dritan Çoku, Kullat e Sahatit në Shqipëri, si dhe ekspozita me grafika të kullave të Sahatit në të gjithë trojet shqiptare, realizuar nga Çoku, ka bërë bashkëmbrëm në Muzeun Arkeologjik në Durrës, specialistë të arkeologjisë, profesionistë të trashëgimisë kulturore dhe të apasionuar pas artit dhe kulturës. Prezantimi i librit monografi u realizua fal një bashkëpunimi ndër institucional mes Qendrës Muzeore të Durrësit dhe Drejtorisë Rajonale të Trashëgimisë Kulturore të Beratit. Prezantimi i librit u bë mjaft natyrshëm në një bashkëbisedim mjaft profesional për tematikat e kullave të Sahatit në Shqipëri, por dhe më gjerë, ku specialistët dy qyteteve me një lidhje sa të vjetër dhe shpirtërore mes tyre dan eksperjenca dhe këndvështrime. Çoku u shpreh për Adrianet se ky libër studimor është rezultati një pune 14 vjeçare me në fokus kullat e Sahatit. Kjo është një punë kërkimore rreth 14 vjeçare, bëhet fjalë për një kategori ndërtimore me vlera historiko-kulturore, një vepër me karakter publik siç kanë qenë dhe janë dhe kullat e Sahatit që i trashëgojmë dhe sot. Nga ky studim rezulton që në territorin e trojeve shqiptare janë 52 qytete shqiptare që kanë kulla Sahatit, praktik këto vepra ndërtimore. Ndërsa në territorin e Republikës Shqipërisë, që edhe ky studim monografik merr në konsiderat, janë në 21 qytete të tilla. Kjo monografi studimore i shërben sipas autorit studiuesve të fushës, studentëve, por dhe gjithë të interesuarve rreth objekteve të kullave të Sahatit. Mendojmë me këtë studim kemi bërë një përpjekje serioze për të vijuar me studime të tjera në këtë kategori ndërtimore, por jo vetëm, edhe të jetë i shërbeji specialistëve të fushës, arkitektëve, inxhinierëve, profesionistëve të radhës në formim, njerëz të interesuar të trashëgimisë kulturore, studentëve, por dhe masës së gjerë të lexuesve. Por kjo monografi është dhe një apel sipas tij për të gjitha institucionet përgjegjëse që këto objekte të ndërtuara nga shqiptarët dhe për shqiptarët të kenë vëmendjen e merituar për të trashëguar ndërpreza. Janë vepra ndërtimore të ndërtuara nga shqiptarët dhe për shqiptarët, kështu që ne na lind një detyrë morale si specialistë të fushës të bëjmë përpjekjen maksimale të drejtojmë vëmendjen me këto botime, por dhe me ndërgjegjësi me institucioneve vendimarse të trashëgimisë kulturore, Ministrisë Kulturës, Institutit Monumenteve dhe Drejtorive Rajonale për të kthyer kokën nga kjo trashëgimi që na i kanë lënë të parë than dhe ne do t'ia përcjellim brezave të që do të vinë. Çoku u shpreh se në kullat e Sahatit në Shqipëri vihen re tre shkolla ndërtimore që janë pasqyruar në ndërtimin e objekteve. Janë tre stile ndërtimore, tre shkolla ndërtimit shqiptar, ajo e Dibrës, e Oparit Korçës dhe shkolla e Beratit që krijojnë këtë larmishmëri ndërtimi, por dhe këtë specifik që na i kanë lënë të parë ta. Pas Beratit, qytetit të autorit, Shkodrës dhe Durrësit, rrugëtimi i prezantimit të këtij libri do të vazhdojë dhe në të gjitha qytetet shqiptare që janë përfshirë në këtë monografi. Do të vijojë edhe në disa qytete kryesore të Shqipërisë, por edhe në qytete modeste siç është Peqini, që ka një vepër ndërtimore të tipit unikal. Brenda në sënjetës ndërtese ndodhet dhe xhamia dhe kulli i Sahatit, që është një vepër unike jo vetëm për trojet shqiptare, por edhe në rajonin e Ballkanit. Ekspozita me punime grafike të Dritan Çoku do të vazhdojë të qëndrojë hapur në muze gjatë dy javëve të ardhshme.